Feriza i fitoj pikët e shpresës së malle pikrisht në duel me rivalin e drejt për drejt për mbjetes 389. Fitoria bindë se Ferizaja zë 4-0 nxjerrë në pa angazhimin maksimal të tyre, ndërsa konfirmon edhe njerë krizën e madhe të minatorve. Mitrovica si të më mire nisën takimin, në minutën e 5 lartë e mini qëlloj shtyllën e portës një koqire. Jo rallëherë kur nuk shënon ndëshkosh. Në minutën e 9 penalti për vendasit, Krasniqi fiton duelin me portierin Logja, nga pika e bardh i pagabushëm Taulan Dajaku, 1-0. Jashari mysafirve në minutën e 20 gjuajti mbi portë. Një koqirët në rastin e parë në pjesën e 2 qënuan, zhvilloj minuta e 51, Taulan Dajaku 2-0 për Ferizajn. Pas këti golit e pësuar, mysafirët tentuan, në minutën e 55, Tatovci dështoj nga kjo pozit. Në rast e mirë dhe Jashari në minutën e 61, për goditja ti blokot nga Dajaku, atë që nuk mundën të bëj Mitrovicasit e bën vendasit. Në minutën e 66, Sadriu shënoj golin e 3, 3-0. Kur pritej fundi takimit, në minutën e 86, Ajdarević finalizoj asistimin e Sadriut për epilogun përfundimtar Ferizaj 389-4-0.